Ekipet e Akademisë së Vllaznisë kanë arritur të triumfojnë ndaj ekipeve të Akademisë së Laçit. Në takimet e zhvilluara në fushën sportive Reshet Rusi të qytetit të Shkodrës, dy skuadrat Kuçi Blu kanë marrë nga tre pikë shumë të rëndësishme. Fillimisht është zhvilluar takimi për moshët e 17 vjeçarëve. Skuadrat e të drejtuar nga Alban Hasani, ndryshe nga java e kaluar, kanë zhvilluar një lojë më të mirë dhe kanë qenë të këmbgulur për të arritur tek fitoria. Loja është dominuar e gjitha nga vendasit, të cilët në fund kanë fituar 3-1. Me këtë fitore, ekipi u 17 ngjitet në, në kuadrën e 40 pikëve duke rinditur në vendin e tretë momentalisht. Ndësha e dytë ka qenë spektakolare sa asnjëherë tjetër. E të rrisë pozitive të fitorës e 17 vjeqarve e kanë vijuar dhe ato të 19 vjeqarve. Ku që pëdu të detuar nga Luan Zmiani, kanë arritu të shënojnë plët 7 gola, njëjnë me të bukur se tjetrin për balë një ekipi shumë me dobet. Hidhëm ishtë loja ka qënë e kuj dhe laqanet kërua një denë që kishin ardhë për të arritur një rezultat pozitiv në shkoder. Por vlasnia arrin të gjejë rrugën e retës dhe në total ka shënuar 3 herë me autor gola shkalanë, dy herë të tjera shënon me Çinarin, ndërsa nga një gol ka shënuar Krymi e Dholla. Vetëm një gol kanë shënuar mis nga Laçi, duke mos i prishur as pak punë vllaznis. Me këtë fitore, ekipi 19 vjeçar vjen kryesimin e kampionatit, duke qenë pretendent për të fituar edhe këtë sezon futbollistik. Fitimet e ndeshëve nga të dy ekipet akademis e Akademisë së Vllaznis i kanë paraqitur dhe fitores që ka arritur ekipi i parë ndaj Laçit. Kjo javë mund të quhet me të plot gojë se Vllaznia tregoi rëndësinë dhe supremacinë e saj në të gjitha aspektet, përballë futbollit dhe ekipeve të Laçit.